Mirë se u rikthyet në kuzhinën tonë të dashur, ku ju pa diskutim soni gjëra të reja, të shishme shumë, pa diskutim, dhe proceset të cilat base më përpara nuk i keni ditë, për shembull, shumë për jush pilafin e keni quajtur pilaf, dhe e llogaristi me oriz, si normalisht. Po, e vërtet. Por jo, mund të bëhet pilaf edhe me bulgur, mund të bëhet edhe me kuskus, jo. Apo kuskus, jo, po bëhet, po, bëhet, po si, pilaf, mund të bëhet dhe me quinoa, me pra, hikër, me që të duash. Me çfarë të duash ti nga këto pjesa e drithrave, po e them kështu, mund të bësh dhe quhet pilaf. Pra receta është pilaf, duhet të asjaroj këtë gjën. Po, pastaj pjesa tjetër është, thjesht, si është ajo? Është histori, pjesa tjetër. Il resto e noja. Tani, çfarë ke zgjedhur si propozim? Atëre, do të bëjmë pra, do të bëjmë pilaf me bulgur. Siç Albania shpjegoi shumë mirë, kështu që këtu kam një gotë me bulgur, do të përdor një spec të kuq, do të përdor 2 masa ujë, do të përdor salcë domatesh po koncentrat, do të përdor një lugë gjalp, spec të kuq pluri jo djegës. Këto janë përbërësit, krip, piper, normal, vaj ulliri, ato nuk na mund. Po që janë pa, të përhershme. Po, të përhershme. Po gjithsesi, këto janë përbërësit. Tani, bulguri, ose bolguri, se quhet dhe bolgur dhe bulgur, varet të... Si quhet, unë duhet atë si quhet... Literalisht, në fjallor në gjuhën Shqipe është bolgur. A, bolgur, pa. Okay. Ndërkohë që fjala bulgur vjen edhe nga zhargoni, vjen edhe nga turqishtja, sepse është një produkt po, cili më së shumti internacional patjetër, por më së shumti prodhohet në Turqi. Ne e kemi nga kompania Teuta, si gjithmonë çdo produkt të mirë, ne e kemi nga Teuta. Kështu që zgjidheni sepse e para një herë bëhet kollaj, 15 minuta e keni gati, e para kjo. E dyta më pas ka jashtëzakonisht një mas shumë të lartë me fibra që ju ndihmon shumë në sistemin tretës, është një zëvendësues i jashtëzakonshëm i orizit, kështu që ju të cilët nuk e preferoni orizin ose ju ka ardhur orizin më të hundës, si cave, si cap, flas për ca, përdorni bulgurin sepse është një zëvendësues shumë i mirë dhe është edhe më i shëndetshëm. Ju e dini që bulguri pra është një lloj drithri që përmirëson tretjen, stimulon rritjen dhe mbrojtjen e sistemit imunitar, përmban sasi të larta të hekurit, magnezit dhe proteinave dietike. Gjenden shumë pak kalori aty dhe shumë pak yndyrna, gjë që e bën produktin më dëshiruar për të humbur peshë. Bulguri ndihmon shumë kundër diabetit për të përmirësuar nivelin e sheqerit në gjak. Pra ka kaq shumë vlera sa nuk e keni iden. Kështu që Teuta ju ndihmon pastaj, përveç se ju ndihmon Linda, ju ndihmon edhe Teuta. Emra të bukur të dyja, Teuta, Linda, pra, lidhen mirë edhe me receta këtu që mund t'i bëni në shtëpitë tuaja. Nisim. Po. Atëherë fillimisht unë do të vë të ngro 2 gota ujë, meqense kam përdorur një masë të bulgurish, 1/2. 1/2. Unë kam një gotë me, po, tamam, si disa orize, jo të gjithë. Po, po, e drejtë. Se e kam treguar që dhe me 1/2 bëhet. Pa. Tani këtu do vë 2 gotë, por në këtë rast duam 2. Atëherë do të 2 gota ujë dhe do t'i bëj që ti kem të ngrohta këtu për bulgurin. Për ta ndezur këtë? Po, faleminderit. Ndëndizim këtë këtu, a? Po. Të këtë jo, poshtë të tani, po. Edhe një tjetër. Tani ju mund të zjeni me lëngë mishi, me lëngë pule, me perime, me... A, me qëfar të dëshirë? Po, po. Me ato erza që shite nga tja hedhe dhe jep më shie. Si të dëshironi? Unë kam zërë të bëj me ujtë, thjesht fare. Okay. Ta shirë është verë, duham që gjërat leta. E kështu. Mirë, ndërsa këtu unë do të vë, do të jetë pak vaj ulliri, se për shpjegoj me 2 minuta, do të skuq qepën. Të qepën, o, dio, ndë jam bene. Do të skuq specin, më falni, do të skuq specin që të agri në copa shumë të vogla, shumë të vogla, se s'duhet të ndjetë shumë, o? Jo, do më thënë, kjo është recetë turke dhe unë ashtu e kam grënë, do të bëj ashtu si që kam grënë, do më thënë, këtë duhem shumë, copat të vocë klafarja do të atregojmë ne, do të askuqim me fillimisht me vaj ulliri, pase do të qëtojmë salcën e këtë koncentratin, do të qëtojmë edhe gjalpin, pase do të qëtojmë edhe bulgurin, do të askuqim bashkë me gjithë këto përbërësit që kemi aty në tenxhere, dhe në fund fare ne do të qëtojmë të lëngë ujnë, unë në këtë rast kam ujnë e valuar, do të qëtojmë që të avëm që të zjetë. Super! Kjo është recetë. Djekim procedurën ashtu si duhet për të realizuar bulgur, pilafin ton me bulgur, ti largoj pak ton, si? Turqit të thonë me vë pilav. Pilav. Kjeshja unë. Pilav i thonë turqit. Po pilav, po me vë. Kemi edhe ne në gjuhën ton, kemi shumë turqizma, i kemi përshtatur, sigurisht për që në dhe letësisht të
të shqiptueshme nga ne, se ka ca fjalë. Po vetëm se disa fjalë, domethënë e di tash nga ime bisë, ajo normal ne shqip flasim shtëpi kuptohet. Edhe disa fjalë ajo e dinte domethënë nga shqipja, po kur shkoj atje kishin komplet kuptim të kundër dhe kur e përdorsh ta tham hapni syt më shifshin çapo. Për shembull, me timen tha gjapo. Për shembull, ato ne sallakse kemi që ai që është me dorën e majt, për shembull sallaks, po. Ndërsa ato kanë kështu si çiksi budall. Oh! Oh, shikoj sa keq. Po të tregosh unë të keq. Unë tha, thosh, "A, çka ke sallaks kuptim me dorën e majt?" Po. Ato tha dukaps. Kështu që unë tha vendosa, tha mos përdor më ato fjalë që na keni mësuar. I kemi dhënë konotacione negative, nga po, e varet sigurisht. Po kjo ishte më e rënda, tha se duke thënë, "Ua, që ke sallaks ti?" Ai kështu. Ngeli tha. Ngeli kështu një ofendim, tha, po ja shpjegova, okay. Mirë. Tani do ta presim. E presim me sjepar, ë? Me hanxhar. Me hanxhar, me sjepar. Po, me çfarë dush ti? Po si e pret një herë? Këtë hanxharën, si duki? Unë gjinde mirë me këtë album. Jo, mi më mirë. Ska gjë, unë thjesht. Si, e, nuk ka... jam e vetëm, ja. Jo, ajo është mjet i punës për të gjithë. Mjet, ndërkohë unë do edhe vajulliri këtu. Po. Do marrë dhe pak vaj Albani, apë një shishe tjetë ja, se kjo veç të ashtë trë. Kemi orë Italia, sa të duash, Linda. Po. Në apë një tjetë. Vaj u liri, super. Speciale kje. Vaj u liri italian, Oli Italia, që na vjen nga Teuta, ekskluzivisht e hedhë? Sa të hedhë? Po, hidhi. Pak se dosht edhe pak, ashtu kaqë bolë. Kaqë. Se doshtojmë edhe gjalpin, këshu që... E, është kombinimi për herë, shumë dhe shumë i mirë. Po. Vaj u liri. Specin e skuqim vetëm me vaj në u liri, të gjalpin do të ashtojmë më mbrapa. Oke, tani unë do të apres në, si shtash, në kubik, shumë të vegjil përdorin ato. Tani unë e shtyp të specin njërë mirë, që ta kemë më të thjesht për ta prerë. Po, ndërko, ju rikujtoj që gjithve që faqja jo në Instagramit është në shtëpin ton pik të cëhë, dhe faleminderit shumë që jeni aty, në ndishni, komunikoni me ne. Dhe duam që të na shkruani e para njerë, duam që të na dërgoni recetat tuaja që ju i keni realizuar në shtëpi frymzuar nga recetat e Lindës këtu në studio, por ndërko të na shkruani përsa i përket pjesës së temave që kemi për diskutuar. E para njerë që dua që bashkarisht të diskutojmë është edhe për çështjen e ndërprerjes së gjirit që do të flasim pak më vonë me Artemisën, pra tek bebet, në çfarë moshe. Dhe dua që të na thoni si e keni bërë ju, që të shpërndajmë pak bashkarisht dhe eksperiencat, pra zonjat me njëra tjetrën, me ne këtu në studio, kështu që na shkruani në shtëpinë tonë pik.cë, në çfarë moshe dhe në çfarë mënyre. Gjithashtu, nëse keni pyetje për Artemisën që është eksperte e kësaj fushe, në shtëpinë tonë pik.cë. I presim the... Po, shumë të vogla, po. Ja, kaq të vogla duhem këto, në kubik të vegjër. Kjo thika ime është bërë për të prerë. Se pare. Shko! Do e provosh njerë me këtë se mbase të pëlqen? Po, po e provoj. Insomma. Insomma? Po jam, Linda. Provoj e këtë tjetërën. E, po ka një vit më të shkreta të ulo, duke prerë, duke gri. Thikat e Komodita Home mbahen për thika jashtë zakonisht shumë të mira, kështu që e përdori. Po kushte shumë të mira i kemi, ne, po... Ja, dhe këtët Komoditi se kam, mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po, me këta gjithë. Me këta. Vaj u lirit u bë, sepse filloj të ketë. Po, tani unë do të hedhë specin. Specin e kush. Po. Dhe si që thamë, do të skuqim vetëm me vajin këta. Ta nuk të përlargoj, sepse s'ka mas gjë tjetër për të prerë. Po, ja të kërim dhe specat, si që shikoni për të skuqur. Dhe ujnë këtu pëthuaj që e kam gati, këto t'ja afroj unë këtu Alban. Po, ja. Këtu kemi pra specin e kuq pluhur, është pikant apo jo? Jo, unë kam zgjedhur jo pikant. Po mund të bëhet dhe pikant? Mund të bëhet, po, po. Unë për vetë e shpi i hedhë, po... Ti i hedhë në shpi, por... Këtu kam zgjedhur jo, se ca e hanë, ca se hanë. Faktikisht edhe receta e kam e spes të kuq të ëmbël, do më thënë jo të djetë. Ah, oke, shumë mirë atër. Po.
kavurdisim, fjala kavurdisim. Shumë e nga turqishtet duhet ta kemi këtë pjesë. Nga turqishtet, po të më thonë kjo kavurdisim. Po. Skuqim specin. Po. Sa të na zbutet pak speci, do të shtojmë specin e kuq pluhur. Mhm. Dhe mbasi ti kemi dhënë pra një të skuqur të lehtë, ne do të shtojmë edhe të salcën koncentrat që kemi këtu. Dhe vazhdojmë e skuqim akoma. Nëse keni salcë koncentrat, po nga i specit, pa? Akoma më. Po, dhe më mirë më atë. Po, sepse speci, salca speci, do me thënë është gjithë komplet aromë speci. Unë kisha salë domate, shtu thosh, po përdorë këtë, se një lojesh nuk është ndronë një gjithë madhe, po po e them, kush e kanë shpi, le ta përdori atë. Shumë mirë. Ndërko, më thonë që pyesin në Instagramin tonë, në shtëpin tonë, TikTok, nëse bulguri ka gluten apo jo, bulguri është grur. Ka gluten. I punuar, po. Që ka gluten. Shtova gjaltin. Shumë mirë. Po, bulguri ka gluten, e vërtetë. E sa që anë gjyret një... E, që dhe aroma si vjen, të ashtë gjalpi, sepse skuqet me vajnë që të mos nga kryo të pikën e tymit. Tosh, gjalpin e shtonë më mbrapa, dhe tani momentin që do të nga tretet gjalpin e do të askuqim pak të bukë. Do japim një të skuqë? Do japim një të skuqë. Okej. Okay. Ta bëjmë të mamë. U them që është një recetë shumë e thjeshtë edhe që... Jo. Duhet përgatitet në shpi, pa shumë tangëlliqe, si temi gjuhën populore. Si të keni parë, i hedhëm dhe bulguri. Po, shtëm dhe bulguri. Mund të ishtojmë se ka lojët të ndryshme bulguri. Kjo që kemi ne këtu, është mos gabofsha kokër madhësh. Po, kokër madhë. Mund të keni dhe më të vogël, pra... Po, ka disa lojësh, po është i softuar, po është i vogël, është i madhë. Është dhe Shushë që të gjitha i gjeni nga të uta në shdu supermarket të Shqipërisë, bulgurin... Mua për këtë pilafi më përqenë kuj i madhi... Jo, se në gjanë me dhe me... Në gjanë qik me orizin... Me orizin, se si do që tjetë, memoria jonë pilafin e një me oriz... Dhe detyrimisht kur bëhet me këtë bulgurin pakot... është të vjenë në mëndje që është në formën e orizin... Po, pra i dham një të skuqur të letë, unë të ashtë do të shtoj ujin e valuar, e kam me mask, shushë që të ashtoj të gjithin këtë... E shtojmë. Po, lë vetëm pak fare këtu, dhe ne do të azjem të mamë si kur po bëjmë një risotto të anë këtu, Alban, duke e përzirë e mbasere. E di kur e oqa... Ka bërë përshtypje shikuja, ndjan tjarë sakonqëm. Kush ka bërë përshtypje? Ranja dy co pas pec këtu, jeni fantastikë, kur anë? Duam shumë, jo kur po ka urdisje. Në unë i mora dhe i hodha në kosh. E pa pëse jetë në kosh, më thonë mua ato. Pëse jetë në kosh si i bje, sa e nga bje në vitë drejtë. Po ka disa, se televizioni me shpinë ndryshon pak, të më mundohet të jemi dhe korekt në këtë pjesë, se keni të drejtë, pas ta jo e dini, është edhe ky regulli 5 sekondëshit. Ke një gjë për anë tokë, po e arritë të amarësh për 5 sekonda, se gjenë gjë, këshu nga thonin ne, dikur kërë kemi që të vejgjën. Edhe e hanim. E gjenë gjë të shkeme të ponisë. Se dion që kam brapa. Unë të ashtë i dështoj dhe kripën këtu, e? E quajnë anglish folësit të 5 second rule, i thonë, që është regulli 5 sekondëshit. Ja, unë nuk e dhja këta për shumë. Sa e nga binte në buka me gjalpë në tokë, e mërënim e hishtim, dhe qak ishte gjithë dhe hanim, po lërë, lërë, lërë. Mirë, unë përrezoj në kore halë se kemi dhe mesajët e tjera, të redurezojnë vetëm pas pak, por, pse e odhe në koshët të cupat e specit, si borë. Bukur, e po në televizor jemi qikë. Mund të apërzijem me pyesin, mund të apërzijem me orizë, Edhe mund të përzi, po të ashtë duhet që është, atërë duhet edhe kuaj gatibit e një lojtë, do me thënë, do shorë sa minuta e duhe në orizë dhe sa e duhe, zakonisht mund t'i kombinosh se aty e kanë kohën e gatimit. A, janë njësoj, pra mund të bëni një pilaf, një gjithë të tilë, pra një recetë të tilë, pilafin me bulgur, po mund t'i shtoni dhe orizë dhe kombinohen të dyja. Mirë. Por duhet duke zjedhur natyrisht duke par kohën e orizit, sepse jo gjithë orizit janë një lojë. Exakt, po duhet jenë korat njësoj, se pas ta ju ngellet orizi... Ngele të orizi fort këj bëhet latë. Po, edhe pas taj nuk lidhët. Mos i hapë një punë vetës të dojo. Për mendimin ti më mirë jo. Po. Por të shi, nëse do tjeri kujdeshëm, që ta zhjith një konu e barabartë të bulgurit. Pra bëhet. Bëhet. Shumë.
Bëhet, nëse doni bëhet. Gjitha bëhen. Jo, jo, s'ka gjë që s'bëhet. Jo, kjo është e vërtet. Është e vërtet. Të gjitha mund të realizohen, me gjitha të mjafton të keni vëmëndje dhe 2-3 regula të kuzhinës të ndiqni, dhe pasaj gjithë ka zhjithet shumë bëllaj. Do të shtoj dhe pjesën tjetër të ujt. Pa. Pak unë e pata lënë në fund fare, dhe po e shtoj nga, do më thënë, dalë nga dalë të pjesën në fund. Shisa i bukur del edhe i kush. Shumë i bukur del. Po të shtosh më shumë salës del akoma më i kush. Më me ngjyrë. Më me ngjyrë, po, unë them bollë është. Jo, edhe mua, më duket të panje. Turqit e bëjnë të kush fare. Po, mos ndihet shumë. Apo jep më shumë ngjyra i specit. Salsa specit përdorin. A, okej. Varet. Nëse, unë do ju bëj tani një rezume të recetës që kemi lexuar, që kemi realizuar, po që do lexojmë tani në këto momente, që edhe ju që jeni duke na ndjekur, të kuptoni se çfarë duhet për realizuar bulgurin ose pilafin e bulgurit, kështu që vëmendje të madhe. Ju duhet një gotë bulgur, një gotë ujë me bulgur e mbushur, ju duhet gjithashtu dy gota me ujë, ju duhet një spec i kuq, vaj ulliri, një lugë me salcë koncentrat, koncentrat domatesh, nëse keni salcë speci, pra koncentrat speci, edhe më mirë. Ju duhet një lugë gjalp, një lugë e vogël spec jo pikant dhe një lugë e vogël pastaj një lugë kafe me krip. Disa si kripin ja hidhni sipas dëshirës. Mos harroni që bulguri zihet, siç e tham, pra është në raportin 2:1. Një gotë ujë me bulgur dhe një dy gota me ujë. O lëng perimesh, o lëng mish, o çatë të përnë. Po, mund të aboni dhe kështu. Mund vendosi dhe brodo, nëse të shiro. Mund përdoni brodo, mund përdoni qëfar, që duhet me parla zemër. Erëzat në dyshme që të duan ato. Ne kemi bërë kështu tamam pilav turk me vë. Më pëlqen pilav, pilav turk. Ua ma vrise vejtë, i tharësi me bje, sa shëmë tu të thokën këto pilav. Që të so pilav këto? Bjerra tipike që të të bëj ligjin edhe në shpinë të ndë, ja. Edhe për gjuhën. Pas sa shoptua, pse thot kjo kështu ky dhëndri? Pse thot? Ose kur vitet ne nuk thoshte pizza po pizza. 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 Çfarë do për dark pizza? Ham pizza. Ja. Jo, qeshi, më qeshi me mirësi, jo, s'u e kam dhëndrë shumë mirë, kuptohet, dhe më thënë, po. Na vjen me qesh me gjuhën e tyre, dhe më thënë, është komplet dryshe, normal. Hajde, komshia, hajde. Hajde, komshia. Po bëjmë pilav. Pilav ishte me vë, pilavi ishte me vë. Pilav. Pilav. Ok, të bëjmë një pilav. Se e thua ashtu ti, pse? Mirë, do lexojmë disa mesazhe tani. Po, na ka bërë balli, se i mban për vetet ti. Po ju me unë i lexojmë kora, ja të kemi. Mirë mëngjes, Alban, Julka, Zonja, Linda. Ju ndjek çdo ditë, duke qenë se merrem me të voglin. Dhe më knaqet thot, nëse mundni ta pyesni Artemisën në lidhje me heqjen e qumësit të gjirit të djalit, si të veproj? Në lidhje me të dhe për vete se çfarë duhet të bëj që të më iki qumështi, thot, djali bën 1 vjeç, së shpejti, e kam si traumë në lidhje me djalin e parë, më thanë largoje 3 ditë nga shtëpia, dhe ashtu bëra para 9 vitesh, thot. Nuk e keni idenë sa keq jam djerë për atë dhe për vete. Të lutëm çfarë më sugjeron Artemisa, e përshëndes, jeni ëmbëlsira Top Channel. Pa tjetër do t'a pyesim. Pa tjetër. 3 ditë largë shpia të mërshë. O, sa gjuna, baby. Jo, i bje që ka... Jo, edhe ajo vetë njerë, edhe zonja vetë. Që në realisht ka vojtur shumë të largimin, se kjo është edhe trauma më e madhe. Mirë më njësi, jeni shumë të mirë. A mund të na i bëjnë do njëherë zonja Linda ato biskotat pa i ndyrë vetë, të shojmë se si bëhen, duhet i hamë dhe janë të shëndechme, thotë. Pa tjetër. Po? I bëjmë. I bëjmë? Eshi, jo këto këshu se këto janë industriale, por ne du të bëjmë biskota pa i ndyrë që tajnë pa undirë në fajfare. Okej. Mirë mëngjes, na kënaqë dhe gjdo mëngjes, recetat e zonjës Linda janë shumë creative. Faleminderit të treve për këtë kënaqësi që na jepni. Faleminderit juve. Faleminderit juve që na ndihmoni. Faleminderit, shumë të mira janë. Shiko, mesazhet vazhdojnë edhe ka mesazhe tjera, po ne nuk mund t'i lexojmë që të gjitha. Ta prezantojmë? Ta prezantojmë. Po, do ta prezantojmë edhe pjatën. Unë, kur hyra në studio, aroma ishte fantastike, është shkëlqyer. Ja ta prezantojmë, të prezantohemi. Përshëndetje, unë jam Albani, ju vjen. Ti Albani, ja dhe Ljug Albani. Po prezantohem me bulgur, me pilavin e bulgurit. Përshëndetje, përshëndetje. Ja, po ta shikoni, do me thënë si mbetet kjo kokër e shpërndar. Po e vendosë se këtu e shikoni dhe më mirë. Ah, okej. Ja. Unë sem talim kash. Si? Pjatë minimaliste kështë si. Po jo, të është i se të rëmbën. Këto masat janë, kam përshtypjen unë për... Dy veta. Dy veta. Për të shojtë dhe duke parë. Po, dy. Dy?
Ja, se si bëtë jo do bëdhe mbetet kokra, kokra. Tre, qovë se do vdesësh pas një orët hash prapë. Unë e kam për një, po nëjë se po me mikë, po the për dy veta. Dakor, për dy veta. Jo, dy është tamam, po tre, absolutisht jo, që pas një orët hash prapë, ne? Exakt, se ka dhe shumë pa kalori kë. Po, e vërtetë është ka pa kalori, por ka gluten, më saroni asjerë. Po, ka gluten, se është grurë. E di. Që që jo po pyetën publiku, këshu që mos haroni asnjëherë. Është shpektakël. Olinda, të lumshin do të shkuarte dhe mendja, edhe ëmbëlsira që kemi në frigorifer të lumt. Po, të lumt dha ajo, e cila ta nxjerr apo prit. Po një vrap. Nxjerr pa. Nuk prishet, nuk. Se gjengje atë. Nuk pëson një shok termik. Jo. Kështu që mund ta shohim edhe propozimin ton të parë që është një ne e quajtëm tiramisu falco. Më pëlqen shumë si emër tim. Ah, fantastike fare. Është një biçim tiramisuje, por bëhet me ato biskotat pa yndyrë që ju keni qenë shumë të mëshëm me ta ikur. Jo, shiko tani, kjo është një gjë e cila të lehtëson shumë punën. Se tiramisuja ka më shumë punë. Kjo është, prandaj e tham. Po edhe ka edhe ska, se zonja Linda tha, po edhe ska tha. Jo, për mua. Për ne, për ne. Jo, është më thjesht, atëherë është më thjesht se tiramisuja. Jo veza rat bardhat e jo verdha ca i përdorin, ca si përdor, ka lloj-lloj recete. Kjo është më e thjeshta, më beson. Është shumë e thjeshtë, ja këtë do bëjmë neve, do ta qajmë fare. Do ta qajmë me o im atje. Do të uj. Ne i bie të jemi zonja Linda Falco kur të bëjmë këtë. Sigurisht. Kur të bëjmë të recetë. Sigurisht. Mirë. Faleminderit kompanisë Teuta që është pjesë e programit, faleminderit Palma Nuts që gjithmonë na jep frutat më të mira të thata dhe pa diskutim Komodita Home, pa të cilën është e vështirë kemi ato fikat e bukura, ato të mira që presim. Ato pjatat e lezetshme, po lare tani. Çfarë gjëra? Çdo gjë që kemi në shtëpi. Do kthehemi pas pak për të folur? Oh, do të flasim për gjithdhënien dhe për atë momentin e shkëputjes, kur duhet të stopojmë së dhëni qumshin e gjirit fëmijëve, edhe pse sugjerohet sa më larg të jetë mundur, por pa shkaktuar trauma siç ishte shkaktuar edhe njerëz prej teleshikueseve tona. Qëndroni me ne.